E dëgjonim Lenci me një lloj cinizmi. Fjalët që kanë thënë deputetët, por qendrimi që ka mbajtur krye prokurorin atko, pra Max Haxhia, unë po e quaj shkurt siç e referojmë. Siç e thon Tiranë. Është përshtypja ime apo është çik më mirë se sa sot? Së paku si qendrime publike. Shiko, duke nisur nga fundi, kolektive janë individuale. Ajo që ndodhi me ish prokurorin e përgjithshëm si institucion, individin Max Haxhia e shpëtoi, si një lloj si ato rastet e ka rujt Zotin në atë moment, sepse ishte gjë më e mirë për të si individ. Tani si standard, nga pikpamja tjetër është fiks ashtu si kundër tre burra të mençur, Indiri Keko, Indiri Pashko, dhe një konstitucionalist i jashtëzakonshëm si Erben Imami, e paralajmëronin që atëherë, ishte një nga gozhdat e para që po i vijej arkivolit të shpresës sonë, të gjithëve. Dhe është sërish një nga ato fatthënjet ogurzeza të faktit që ne mund të marrim pushtet, mund të ndërtojmë pushtet, por ende nuk dim të ndërtojmë shtet dhe institucione. Dhe kjo është sëmundja e rëndë që ka shoqëruar tranzicionin tonë. Po për te të gjitha këtyre, nëse ma lejoni, është gjë e rrallë që të ndodhë kjo gjë mes kolegëve, po duhet ju komplementoj për këtë temë të sotme, sepse nëse do të duhej të bëj një histori e shkurtër e Shqipërisë dhe të gjendej një mënyrë për ta bërë atë me 2-3 faqe dhe në mënyrë të thjeshtë, nëse do të shkruaj jetëshkrimi i prokurorëve të përgjithshëm dhe çfarë ka ndodhur me të, arsyet pse ka ndodhur, si janë sulmuar apo si janë promovuar, si kanë përkëmbyer vendet, si janë zëvendësuar, si janë gjetur, dhe si kanë qëllime, dhe për cilat interesa, ne kuptojmë shumë herë më tepër nga politika, nga politika, jo nga politika, që e cila për fat të keq, shumë shpesh, pavarësisht se do të duhet të ishte zgjidhje për problemet tona, vazhdon të jetë edhe sot një problem për të zgjidhur. Pasi sheh këtë impresionin që kam unë, dhe është i ndryshëm për ty, do me thënë, këti idenë që aty kemi një standard së paku të zërit publik të drejtësis, më të natyrshëm. Fiks ajo periudhë është periudha virgjine. Njerëzit atje flisnin me bindje, për ide, për plaseshin për mendimet të kundërta, po jo do mos do për interesa. Këtu kemi fillesat e para të interesave. Ende Perëndia para nuk ishte shfaqur. Në Tiranë dhe atje ishin interesa pushtete, kalkulimi, forcash, ekuilibrash, e kështu me radhë. Fiks një muaj, në atë kohë bëj fjalë edhe për lindjen e Aleancës Demokratike, skizmën e parë të Partisë Demokratike, dhe kjo dhe i veçon të tre personajët që ju i nxorët atje, Imamin, Kekon dhe Pashkon. Që ti thua bëhet një izëm për shkak të institucioneve dhe të drejtësisë. Sepse kjo ishte edhe ndarje e parë që po bëhej atje. Ndarje e parë politike që vjen nga institucioneve. Domethënë u rrëzua komunizmi, por mendësia komuniste ishte kaq e fortë në pushtet, sa njerëzit të cilët i ishin qasur ose kishin dashur të kishin një qasje tjetër ndaj demokracisë, ata që e thënë me një fjalë të thjeshtë që sot tingëllon patetike në Tiranë, ata që ishin demokratë vërtet e pan veten të shmangur, e pan veten foshnjë të cilët ishin hedhur jashtë, duke pritur pastaj rrëkete, lumente pafundëm të ujrave të pista që na qarkojnë të gjithëve. Është çfarë nxjerrim sot ne nga kjo? Memoria të hershme e nisjes me këto analiza që kemi bërë pa fund në Top Story për drejtsinë e kapur, për politikën që ndërhyn, kemi diskutuar për rezolutën e fundit, paktin që kërkon PS-ja të bëjë me PD-n, u arrit, nuk ka rëndësi kjo, por qasja. Ne, duke u nisur dhe nga sinkroni që dhatë në fund të kësaja, mua kjo skena më kujtoj dhe atë skenën se në të njëtën godin ndodhet. Skenën që partia ime më arreston në të njëtën godin. Dhe po të shikosh gjithë historikun e emërimit të prokurorëve të përgjithshëm, ka qenë një trajektore e ekuilibrave politik. Kush ka pasur pushtetin politik, ka pasur edhe prokurorin e përgjithshëm. Kur nuk ka qenë i pavarur, dhe në momentin kur ka tentuar të jetë i pavarur, donë janë shkarkuar. Janë shkarkuar. Dhe pikërisht ndodhemi në këtë fazë që kjo është e kuptueshme.
sepse ku do do unë, gjdo politikan kërkon do unë që ta ketë nën kontrol drejtsin, kërkon do unë që tjetë qofë në mënyrë direkte, qofë në mënyrë indirekte. Po janë regullat e lojës, janë klauzolat juridike, ato cilat ta pamundsojnë këtë. Në këto raste, për shembull, tek ne nuk kanë funksionuar. Nuk kanë funksionuar sepse janë zgjedhur për shembull njerëz që ishin jo në nivelin e duhur të atyre që e morojnë. Për shembull, jemi në rastin konkret. Në rastin e kush e moron prokurorët, do të pash aty këshillin e lartë prokurorisë, do të kam parë 2-3 seanca. Në onë aty është niveli më i ulët i mundshëm etik i shoqërisë. Etik dhe intelektual i shoqërisë shqiptare. Ne kemi pasur rast si shohim për shkak përplasjes. Po. Të tani don aty donë me pakta që kanë është donë që janë militant partie dhe dihet çfarë produkti do kenë. Nuk e di, zotrin mund ta shpjegojnë më mirë. Se si arrihet në këtë donë. Pra për të ardhur tek kjo donë tek batuta e famshme e Zotit Haxhia, donë për të pasur një drejtësi që blen dy paketa cigare. Visi blen dy paketa cigare për këdo që pi duhanin. Jo për ca që ca jave u blen paketat, cave nuk jave u blen. Ca detyrojnë ta fillojnë. Dyrtar, po. Si ka evoluar për ty? Po. Kemi aty një sistem i cili, le themi, premton më shumë humanizëm drejta njeriu, apo kemi sot me ata individ, duke nisur nga ato diskutime, duke nisur nga i qëndrim i krye prokurorit, apo jemi sot me institucionet që rregullat e lojës i kanë më të forta, po individët i kanë ashtu siç thotë Liri, domethënë i kanë më shumë të militantizuar. Për mua, historia e prokurorisë shqiptare duhet ndarë në dy etapa. Domethënë është faza 91-2016 dhe pastaj 2016 dhe në kohën. Pse ndan në këto dy dhe jo tre për shkakun? Sepse nga viti 91-92, nëse zgaboj, deri në vitin 2016 kishim një ligj organik të prokurorisë që ishte një organ i centralizuar. Pra, gjithçka varej nga prokurori i përgjithshëm, i cili në vetvete varej nga kuvendi. Dhe prandaj, meqense kishim një organ të centralizuar, prandaj prokurori i përgjithshëm ishte rrufepritja për të gjithë strukturën. Pra në qoftë se do të azgjësoje, neutralizoje, bëje për vete prokurorin e përgjithshëm, kishe marrë gjithë strukturën. Në vitin 2016, prokuroria nuk është më një organ i centralizuar, po është një organ i decentralizuar ku prokurori, secili prokuror është një prokuror i përgjithshëm. Dhe kërkohet më shumë integritet, dinjitet, pavarësi etj etj. Dhe fuqia ka ikur nga prokuroria, ka vajtur në gjykatë. Përveç se ka ikë nga prokurori i përgjithshëm, ka vajtë secili prokuror, po ka shkuar në gjykatë. Ajo zyra atje duhet të ketë ndonjë mallkim dhe Maksi duhet të jetë prokurori më i fituar nga kjo histori, sepse Zoti Lalla është në arrati. Prokurori tjetër prap është dëmtuar më shumë, Zoti Rakipi gjithashtu. Kështu që Zoti Haxhia për shkak edhe si dëshmori i parë, e kanë toleruar edhe për shkak të gjitha saj historie që është që nga viti 92 deri sot ai dhe veti merr me të qeshur dhe thot anët pozitive të asaj gjëje, fama etj etj, po gjithsesi është dëshmori i parë i dhunës politike për të kontrolluar organin e akuzës si një teknik politike. Pra ata donin, politika donte ta shfrytëzonte organin e akuzës si teknik.